Përshëndetje dhe mirë se erdhët në punëtorinë e Bekim Daudit. Për ju sot po sillim instalimin e SQL Server 2016 Community Technology Preview 3.2. Pra siç mund ta kuptoni apo edhe e dini njëkohësisht, ky aplikacion është aktualisht në zhvillim e SIPR. Pra nuk është final akoma. Microsofti ka paralajmëruar se dikun gjatë vitit 2016, më saktë në pjesën e dytë të vitit 2016, do të nxjerrë edhe versionin përfundimtar të këtij aplikacioni. Pavarësisht se kur mund të dalë ky aplikacion, shkurtimisht të themi se çfarë është Microsoft SQL Server. Për të gjithë ju që tashmë mirreni me bazat të dhënave, apo më saktë me bazat të dhënave që bazohen në tabelat e ndërlidhura, atëherë Microsoft SQL Server është një Relational Database Management System, i cili kryesisht përdoret nga korporatat e mëdhaja. Pra një bazë të dhënave, i cila në kuptimin e peshës apo sasisë të dhënave që mund të përmbledh, është kogja e madhe. Flasim për kapacitetet të terabajtëve, pse jo për mos të egzagjeruar edhe me petabajt. Pa humbër kohë, le të ecim tutje dhe të shohim se si neve mund të instalojmë një SQL Server 2016, por edicionin Express, pra i cili vjen pa pagesë nga ana e Microsoft. Ecim tutje. Klikojmë tek Setup dhe shohim se si është eksperti i instalimit të SQL Server 2016-ës. Pra mund të vëreni se merë pa kohë derisa neve në paraqitet eksperti për instalimin e SQL Server 2016. Ja ku e kemi. Tani që e kemi dritoaren apo ekspertin për instalimin e SQL Server 2016, ecim tutje pa humbur kohë. Klikojmë tek linku apo vjeksa installation. Tashmë neve marim këtu opcionet të cilat në ofrojmë për instalimin e SQL Server 2016. Në të klikojmë këtë cila thot New SQL Server Standalone Installation or Add Features to an Existing Installation. Dhe nuk kemi të instaluar në këtë kompjuter SQL Server, dhe për ne është një instance e re e instalimit e SQL Server. Mjafton një klik i tasit të majtë të mute, dhe tashmë do të iniciohet procesi instalimit. Së shpejti do duhet të shohim ekspertin për instalimin e SQL Server 2016. Ja ku jemi, tashmë jemi tek eksperti për instalimin e SQL Server 2016-ës, si që tash edhe më parë, në këtë fillim të këtij prezantimit, ne do instalojmë Express Edition. Arsyeja për këtë, sepse na vije pa pagesë, nuk ka të keq se ta instalojmë edhe Evaluation, mirë po do na vije vetëm për 180 ditë. Ecim me Express dhe klikojmë butonin Next. Duhet të pranojmë End User License Agreement. Të gjithë ju që keni instaluar tashmë aplikacionet të kompanisë Microsoft, jeni të njohur me këtë princip të procesit të instalimit të aplikacioneve të Microsoft. Ne nuk jemi të interesuar që të turn on telemetry and error reporting to help improve the quality, reliability and performance of Microsoft SQL Server 2016 Community Technology Preview 3.2. Arsyeja shumë objektive, sepse ne këtu e kemi vetëm për testim apo për prezantim të instalimit të këtij aplikacioni, pra nuk parashohim ndonjë zhvillim të ndonjë aplikacioni dhe ku do ta përdorni me të madhe SQL Server 2016, pastaj detyrimisht edhe të jepni feedback Microsoftit se si bon funksionon. Klikojmë butonin Next. Tashmë është një rule check in progress e pati se shumë një proces i shpejtë, por këtu duket më i detajuar. Bën një ekzaminim. Do të thotë me fjalë skanon komitetin tonë si dhe merr nga interneti, këtë rast nga download center apo nga serveri i Microsoftit, elementet e duhura për të parë nëse mund ta instalojmë apo jo SQL Server 2016. Ja për këtu ku kemi raportin, okay, i cili na tregon se tashmë kemi statusin e pass në komponentat të cilat i duhen
SQL Server 2016 dhe përjashtim të Windows Firewall, aty të kemi konsiderat se kërkohet të hapen disa porta në Windows Firewall. Pavarësisht, është dhe tot vetëm si lajmë, alarmë më sakt, dhe nuk është diçka e cila pengon procesin. Do të klikojmë butonin Next. SQL Server Feature Installation dhe All Features with Defaults. Shkojmë tek SQL Server Feature Installation, klikojmë butonin Next, pra lëmë sipas formatit të parazgjedhur. Dhe tashmë neve do të përzgjedhim se çfarë dëshirojmë të instalojmë nga SQL Server. Okej, ecim tutje atëherë. Detyrimisht do të na duhet Database Engine Services. SQL Server Replication nuk jemi të interesuar sepse neve nuk kemi edhe bazat e tjera të dhënave të bazuara në SQL Server, ashtu si këtu pasaj të replikojnë apo të përditësojnë njëra tjetër. Ecim tutje. Client Tools Connectivity do të na duhet. Client Tools Backwards Compatibility. Client Tools për zhvilluesit. Documentation në krypun. Management Tools gjithsesi. Si dhe ecime SQL Client Connectivity për zhvillues dhe LocalDB. Ok, mund shikojmë këtu Advanced Analytics Extension. Nuk kemi nevoj. Edhe këtu jo. Ecim tutje, Reporting Services. Ok, ecim tutje. Klikujem butonin Next. Ja ku jemi këtu, të jemi tek emërtimi apo instansa e instalimit të SQL Server në këtë kompjuter. Siç mund ta shihni, tashmë ka vënë emër eksperti instalimit të SQL Server, dhe është SQL Express. Nëse dëshirojmë, ne mund ta modifikojmë këtë. Okej, okay, mirë po, nuk jemi të interesuar, ma që vetëm përbëjmë prezentimin e instalimit të SQL Server 2016, CTP 3.2-shit, atër a mjafton dhe kjo emërtim. Klikojmë butonin Next. Ja ku jemi këtune. Përfundimisht jemi tek serviset të cilat e mbajnë funksional dhe aktiv tashmë këtë instancë apo këtë instalim të SQL Server. Mund shikojmë dhe thotë se këtu janë realisht llogarit të cilat apo përdoruesit të cilë tashmë mbajnë aktiv SQL Server Database Engine dhe SQL Server Browser. Okej, okay, klikojmë të collation për të parë se çfarë kemi. Në rregull jemi dhe aty bëjmë lëmë by default. Okej, okay, Grand Performance Volume Maintenance Test Plus SQL Server Database Engine Services. Nuk jemi të interesuar. Klikojmë butonin Next. Ecim tutje dhe këtu tashmë do të shtojmë përdorusin i cili të kemi në konsiderat se si dëshërëm regjimin e autentikimit në SQL Server. Dëshërëm që ta kemi në Windows Authentication Mode, që do të thotë atëre përdorusin që përdorëmi për të loguar në sistemin operativ Windows, në këtë Windows Server 2012 R2-shin, atëherë të njëjtin përdorus do të përdorim edhe për të loguar në Microsoft SQL Server 2016. Apo në qovë se ne jemi të interesuar që përdorim Mixed Mode, pra një rezim të përzirë, ku përdorim edhe SQL Server Authentication, pra këtu vendosim pra Service Account, SA Account, pra logaria e përdorusit SH, kryesisht është e dedikuar për SQL Server Administrim, të i vëmë fjalë kalimin, si dhe natyrisht Windows Authentication. Mund ta përdorim pra dhe përdorusin, të cilën e përdorim për të loguar në këtë kompjuter. Po bëjmë me mixed mode, kemi edhe thot alternativë më të madhe. Shtojmë dhe Add Current User. Ja, ku i kemi do të thotë, që të dytë atëre.
klikojmë butonin next. Para se klikojmë butonin next, kërkojmë yes, do shkojmë te data directories, pra për zgjedhur shtegun se ku duam të instalojmë neve Microsoft SQL Server. Po mund ta shkoni sërish në diskun C, të provojmë nëse kemi alternativa të tjera. Ecim të tja shikojmë atëherë, kjo është disku C, pas kemi dhe diskun D. Atëherë do të provojmë që ta instalojmë në diskun D. Të thotë këtu jemi, OK, jemi të program files, klikojmë butonin OK. Në momentin që modifikuam dosjen rënjë, automatikisht u modifikuam dhe të tjera, si që është dosja për bazën e dhënave të përdorusit, për log file-at ku do të regjistrohen ose të mbahen shënim të gjitha transaksionet, shënime që të dhënat të cilat vendosen në bazën e dhënave dhe ndryshat e dhënave të cilat çasen, si të kuptohet dosja për kopje rezerv apo backup. Klikojmë tek fleta tempdb, në rregull, user instances po ashtu, file stream, mund të vendosim file stream. Pa qka se, rishtazje përmen që neve nuk jemi të interesuar të që të zhvillojmë aplikacion përmes kësa instancit të SQL Server 2016. Klikojmë butoni Next. Tashmë jemi tek lista e të gjitha të përgjedhurave të cilat neve dëshujem që të instalujem nga SQL Server 2016. Pra, si që po mund të shikoni, jemi tek hapi Ready to Install. Pra tashme jemi gati, dhe mi afton që të klikojmë butonin Install dhe natyrisht të njës tashme procesi instalimi të Microsoft SQL Server 2016 CTP Trapping 2-shit në këtë kompjuter. Do të na merë pa ko, taj do duhet që të shfaqim një durim profesional. Tashmë është kompletuar instalimi SQL Server 2016, na kërkohet që të restartojmë apo rinisim kompjuterin, atë dhe do të bëjmë, klikojmë butonin OK. Mund të shikojmë nëse gjithçka është instaluar si duhet, po pra, kemi të gjitha përzgjedhjet që kemi bërë succeeded. Pra me sukses, klikojmë butonin Close. Dhe tashmë mund të konkludojmë se e kemi instaluar me sukses SQL Server 2016. Do të provojmë që të kyçemi në bazën e dhënave pasi të kemi rinis kompjuterin ton. Tashmë e kemi nisur kompjuterin ton dhe po provojmë që të nisim edhe aplikacionin SQL Server 2016. Ja ku jemi tek ndërfaqësi apo dritarja Microsoft SQL Server Management Studio dhe nga këtu përmes kësaj dritarje të vogël ne do të përfitojmë që të konektohemi në makinën e bazës së dhënave. Pra po mund ta shikoni server type database engine server name is Win Server 2012, pra sistemi ky kompjuter quhet Win Server 2012, me çka sistemi operativ 2012 dhe SQL Express ishte instanca e parazgjedhur e kësaj bazës të dhënave. Pra kemi autentikimin në dy formate, në dy rezhime. Kemi Windows Authentication, që ishte username-i apo përdoruesi që logohej në këtë kompjuter, në sistemin operativ Windows Server 2012, si dhe kemi SQL Server Authentication, gjë që neve edhe do të provojmë, pra që të logohemi me SQL Server Authentication. Shlim këtë dhe shënojmë SA, Service Account, shënojmë pastaj edhe fjalë kalimin dhe klikojmë një Connect. Duke se gjithçka është rregull, ja pra tashmë u lidhëm në bazën e dhënave SQL Server 2016. Këtu po mund të shikojmë tashmë nëse zgjerojmë,
Okay, për momentin nuk kemi neve krahas sistem databases, nuk kemi ndonjë bazë të dënave. Realisht përveç SA Service Account dhe natyrisht për dërusit që tashme këshumë zjedhen që tjetë autentikimi në mixed mode, nuk kemi të tjerë për dërusit që qasin këtë bazë të dënave, si dhe natyrisht edhe vekleri dhe tipare të tjera prezente në konsolen apo në pamjen në form të PAM-es rënëse tek ndritarja Microsoft SQL Server Management Studio. Kjo është e tëra për sa i përket instalimit të Microsoft SQL Server 2016 Community Technology Preview 3.2-shin. Shpresoj të keni ngelur të kënaqur, do t'ju kurajoja që të provoni dhe juve, pra ta shkarkoni, mund ta shkarkoni pa pagesë këtë aplikacion. Keni në dispozicion në faqet e Microsoftit apo në Download Center të Microsoftit, dhe pse jo të eksploroni databazën më të re që vjen nga kompania Microsoft. Faleminderit edhe një herë për momentin tuaj. Përshëndetje.